rregull. Po, shumë mirë. Ne po vijojmë në të gjithë tashmë qendrat e vaksinimit për shëndruar. Kemi arritur mbi 15.000 vaksinime, 12.000 janë stafit mjekësor. Çdo ditë bëjmë rreth 1.000 vaksinime dhe besoj që do ecim akoma më shumë me ardhjen e serive të tjera të vaksinave që presim, qoftë nga Covaxi, që besoj dy javët e para do të ketë ardhjen e sërisë parë, edhe gjithashtu edhe nga Pfizer-i, ku data 15 do të jetë ardhja e dërgesës tjetër të Pfizer-it, rreth 8000 vaksina. Ndërkohë jemi duke kombinuar punën edhe për dozën e dytë, që është po aq e rëndësishme pra për efektivitetin e plotë të vaksinës. Në AstraZeneca-n do fillojmë direkt me mësuesit, a? Po, ashtu sikurse e kemi lënë, sapo të vijë.